Mira, ku jemi rikthyer tani, është ora 8:35 për t'u treguar për një ekspozitë të re Kristi Shishapur në qendrën Kod, pra në kryeministrisë, aty ku gjithmonë jemi mësuar që të shikojmë ekspozita shumë interesante, artist shumë të mirë që shfrytëzojnë ato hapësira dhe me emër shumë të veçantë këtë. Po, po, dhe këtë radhë vjen vërtet diçka shumë e veçantë, speciale, sepse është ekspozita e fotografes Blerta Kambo, që titullohet po themi në shqip Buri i Kështjellës, dhe për treguar për të, kemi natyrisht jo vetëm Blertën që e falenderojmë shumë që është me ne në studio, por dhe Eridana Çanun, drejtuesen e Agjencisë për Dialog dhe Pashqeverisje, që asnjëherë nuk mungon në tilla raste për të qenë pjesë e shumë faleminderit për ftesën, mirëmëngjes. Pra më në fund e hapët këtë sezon të 2024, e hapëm këtë sezon vrullshëm me një ekspozitë shumë interesante të një artiste bashkohore si Blerta Kambo, ish kolege ime në kryeministri. Jam shumë e kënaqur që pas tentativave të shumta që kemi pasur gjatë gjithë vitit që ta sillnim Blertën me një ekspozitë, se ka qenë vetëm jashtë duke ekspozuar, erdhi në nderoj me këtë ekspozitë me Burin e Kështjellës në Kod. Ç'është Burri i Kështjellës? Për gjithë ata që na dëgjojnë tani, don ç'është Burri? Pse s'ka një grua kjo Kështjella? Ha më Blerta, pse s'ka një grua? Vetë kur është padukshme. Ah, okay. Është tek Roza që rrethon. Praktikisht seria, domethënë ekspozita përbëhet nga një seri fotografike dhe disa instalacione dhe një skulptur. Termi ose më saktë titulli vjen nga seria kryesore fotografike Burri i Kështjellës, Man of the Castle, në të cilën kam fotografuar ndërtesa kudo në Shqipëri. Ja ta kemi edhe pamjen e ekran. Në me formë që janë në formë kështjelle, dhe ajo që kam bërë që në mënyrë digjitale i kam ndryshuar në dritë infra të kuqe, që është drita e padukshme për syrin e njerëzit. Dhe vetia e kësaj, e kësaj ndërhyrje digjitale, është që kthen çdo gjë për rreth kështjellës në rozë. Drita infra e kuqe. Dhe këtu kemi prezencën e gruas, apo? Dhe këtu kemi këtë metaforë, pra që drita e padukshme është prezenca e gruas, që njëkohësisht vjen në kontrast me këtë fortësinë dhe me këtë qëndresën që kështjellat tentojnë të përfaqësojnë, sepse ka edhe këtë lloj bërësie dhe natyrisht dhe është dhe një peisazh ndrimtar që krijohet, që nuk është as pak, le të themi, shumë burëror, sepse roza, do vëdhen ka një dozë humori në të, naturisht. Edhe dashamirësi. Këto kështjella ku janë? Ku i ke gjetur? Janë kudo në Shqipëri, sepse edhe në fakt kjo është një fenomen që është dhe në Ballkan, dhe për mendimin tim është një lloj manifestimi i, si thua, maskulinitetit toksik deri diku, po jo për të kritikuar burrin, burra dhe djem, por është për të kritikuar shoqërinë në tërësi që pret nga djemt dhe burrat që të jenë të fortë, që të jenë të heshtin emocionalisht, që të performojnë, që të jenë burri i shtëpisë, pra burri i kështjellës. Dhe që s'duhet dorëzohet asnjëherë, dhe ti luan me këto elemente të rozë, ndoshta për ta ulur pak me këmbë në tokë të burrin ideal, mbase perfekt. Për ta ulur këtë, po edhe për të thënë shoqërisë që ndoshta është pak si shumë, si thua, ky lloj presioni që i bëhet burrit në shoqërinë tonë, sepse nuk është e lehtë me ndryshimet socioekonomike. Ka shumë pasiguri që ai duhet përjetoj dhe ndaj ndoshta ka nevojë të manifestoj këtë lloj fuqie nëpërmjet ndërtesave, nëpërmjet makinave, sepse në seri në ekspozitë ka një instalacion me foto nga Tinderi. Po, dhe aty janë është një seri fotografike, screenshots, domethënë pamje nga te ekranit, që janë të djemve që shfaqin makinën e tyre. Dhe vetë makinën, në foto është vetë makina. Dhe unë them, ka një pyetje, e para pse bëjnë këtë gjë, sepse nëse ato shfaqin makinën e tyre, do të thotë që dhe vajzave u pëlqen makina, e dyta është pse, sepse ata është vetëm një gjë që mund të reklamojnë, si thua, për të rrëhiqur vëmendjen. Ose po gjuajnë ndonjë inxhinier mekanik. Edhe kjo. Ishte perfekt, dy shoj, sepse është shumë i përhapur se fenomen. Dhe në ekspozitë ka instalacione mbi shprehje popullore, proverba popullore që në fund të fundit janë mizogjene, herë tjetër me djalë. Për shumë, është vërtet. Ose, nuk po i zbuloj të gjitha në fakt. Kjo është një parë ekspozita, vërtet është. Eridana, po si vjen e kuruar kjo ekspozitë? Si e keni menduar, si e keni sjellë? Atëherë, Blerta ka qënë jashtëzakonshme në këtë ekspozitë, sepse e ka bërë edhe kurimin vetë. U përpoqëm të kishim në fillim një bashkëpunim. Unë, së bashku me stafin, juve të ofruam.
Po, Blerta ndihej shumë mirë në atë habitatin e saj dhe sa do ta bëj vet. Kështu që vjen e kuruar vet nga Blerta, e gjithë koncepti. Do të them më fal, do të them falenderoj shumë se sa hapësira që më shlën, veçanërisht nga Eridana për ta bërë këtë gjë, sepse domethënë është diçka që e para nuk gjendet lehtësisht edhe në Shqipëri, po jashtë jo, në veçanti ka një lloj strukture që të situash të peshon dhe nuk të lejon të dalësh nga korniza dhe un kisha dëshirë që ta bëja sipas, domethënë specific sipas hapësirës aty dhe da jam shumë mirënjohës Eridanës për lirinë që ne jemi shumë mirënjohës së Blertës që e parë punës erdhi mbas shumë përpjekjeve, e dyta që ekspozita vërtet përcolli nota shumë interesante. Dhe kështu që çfarë mund të veçojmë një nga ndoshta disa nga veprat më të spikatura të asaj ekspozite? Për mua është shumë rëndësishme dhe fotoja kryesore, triptiku, pra janë tre fotografi kur hyn në hyrje. Mendoj që është një lloj risie në sensin e përdorimit të hapësirës, po dhe në veçantë nga ana konceptuale. Është sërish një fotografi kështjelle, por ndryshe nga fotografitë e tjera, fakti që vetëm kulla ripërsëritet tre herë, unë aludoj deri diku tek koncepti i kullës së ngujimit, që sërish në kanun Gjak Maria zë vetëm burra dhe djemt, që është prap është sërish një lloj diskriminimi që i bëhet atyre, sepse ne shpesh flasim për diskriminimin ndaj vajzave dhe grave, dhe mund t'ju them natyrisht nga eksperjenca ime personale dhe ne me siguri e kemi përjetuar, çka që në parantezë, në klapa, kjo ndodh kudo në botë. Thjesht në shoqëri si e jona ose në Ballkan, le themi patriarkati është pak më i pranishëm, por për të dalë të kjo e kullës, unë përmend faktin që e krahasoj kështjellën si një mbrojtje, natyrisht gjithmonë metaforike, një lloj kuptimi imi, mënyra se si ata kanë ndërtuar, sepse duket sikur po mbron familjen, po ndërkohë është gjithashtu dhe një kujtesë e faktit që gjithë rajoni ka vuajtur, ka patur shumë dhunë dhe kjo dhunë shpesh herë i është transmetuar djemve dhe meshkujve dhe burrave, dhe ata nga ana tjetër me ndryshimet ekonomike dhe humbjen e statusit të krye familjarit, shpesh herë kthehen dhe bëhen pak më të dhunshëm. Pra, ajo që do doja unë është që të hape një diskutim dhe të flitej për këto role gjinore, për presionin që se cila anë ka në këtë pjesë dhe t'ja lehtësonim njëri tjetrin. Pra mund të themi që arti që ti përcjell është një art i angazhuar apo jo? Është ai? Është gjithmonë social, është ai një lloj arti që të bën të nxit debatin, të bën të mendosh, që hap të tema të tilla që ja, si pa e kuptuar ti na solle na pikërisht tek dhuna ndaj gruas, që është kaq e pranishme në kronikat e fundit të lajmeve, kështu që duam flasim edhe për të. Por ideja sa të rëndësishme janë këto mesazhe të tilla apo dhe artistë të tillë që edhe siç po shohim me Blertën që provokon deri diku, pra të jenë të pranishëm në kohë. Sa i kërkoni ju këta elemente të veçantë ndryshe nga të tjerët? Sigurisht jemi në kërkim të tyre gjithkohës. Edhe për vetë faktin që kodi është pjesë e agjencisë për dialog dhe bashkëshërisje. Pra dialogu tek ne është një zë i fuqishëm, është shumë prezent, dhe nuk duam thjesht të sjellim imazhe, po duam të sjellim tema sociale, duam të sjellim të përcjellim diskutime, të përcjellim debat, pse jo të përcjellim edhe një qasje tjetër të diskutimeve mbi temat të cilat janë tani të nxehta, por që duhet të përcjellin një risi ndryshe. Pra mënyrën se si ne e shohim shoqërinë dhe se si ne mund ta bëjmë një ndryshim në shoqëri. Dhe artistët e rinj si Blerta, të angazhuar, që sjellin jo vetëm artin instalativ dhe atë bashkohor, por edhe tema të cilat i shoqërojnë këto veprat e tyre. Këtë kemi dashur në fakt të sillnim me këtë ekspozitë, por do ta përcjellim vitin 2024 në këtë ritëm edhe në këtë qasje. Në mos gaboj Blerta, më zun syt edhe kryeministrin Rama në një nga ato fotot. Tani ne dimë gjithë që kryeministri është një dashamirës i artit. Le të themi e ka ndjekur këtë ekspozitë. Është ndoshta ka pasur në një koment, nuk e di se si është shprehur apo në fakt qëllon që i duhet të kaloj i detyruar të kaloj, të ngjitur në zyrë, edhe unë jam mirënjohëse në fakt që erdhe, sepse natyrisht
duke qenë se kam punuar për të dhe e njoh që ka një lloj sy kritik, por dashamirës ndaj artit, e vlerësova shumë ardhen e tij dhe të zonjës në ekspozit. Në fakt, nuk është se u shprek shumë, sëse edhe duke patur shumë njerëz, unë ndërkohë në ekspozit isha tërë adrenalin nga emocionet. Nuk u diskutua kjo gjë, kam përshtypjen dhe shpresoj që i ka pëlqyer kjo gjë, pasi ne kemi në mënyrë të heshtur dhe gjatë kohës që unë kam punuar për kemi ndjerë, do me thënë, këtë loj. Po, e kemi kuptuar njërë tjetërin, dhe unë e kam ndjerë këtë loj për krahje e të qënurit, vajzë, grua, fotografe, dhe sepse ka qenë ndër të parat në atë kohë, që duke më pusuar mua, unë vurare, kjo duhet thënë në fakt, për te gjithçka e që në basë si unë punova për të, kishte shumë shumë fotografe, kishte më shumë kërkesë për fotografe, vajza dhe gra. Më pyesnin të tjerë, mos një fotografe të mirë, domethënë, edhe nuk e dëgjoja më këtë mos një fotograf, të paktën mua, ose ndoshta mendonin që unë mund të. Dhe kam rekomanduar natyrisht disa emra. Nuk po them që kemi bërë një lloj revolucion, po për hir të vërtetës, ka të rëndë kur po. Artistja femër. Dhe kisha me shumë merak që kur shkonim në evente gjatë fushatës, kisha shumë dëshirë që t'i jepja një herë aparatin vajzave të vogla. Edhe e shihe, sepse ndoshta nuk kishim parë dikë. Dhe zbulojnë një talent po, dhe ti, të vogla. Po, dhe ka diçka që ti nuk mund t'jesh ajo çka nuk sheh. Dhe unë mendoj që fakti që ato e shohin, që është një fotografe që po mban një aparat, dhe, ndryshe ka që janë mësuar të shohin, mendoj që ndryshon diçka. Po mirë, si është vërtet tani se po dalim pak nga tema, me qenë se u futëm këtu. Si është të punosh, ti je fotografja e kryeministrit, sidomos Edi Rama, që është interesante për të. Ëh, sa i kujdesshëm është ai, sidomos me fotot, luajnë gjithmonë në rrjetet sociale, kemi parë foto shumë të kuruara etj etj. Si është punosh? Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, ndoshta ndër më të bukurat profesionale të mia. Dhe ndryshe nga çmund mendojnë shumë njerëz, ka qenë ndoshta puna në cilën kam pasur lirinë më të madhe, sepse kudo që punon për korporata, nga ana komerciale flasim, sepse natyrisht unë kam projektet e mia personale, po nuk më është thënë që diçka duhet në këtë mënyrë. Ka patur ndonjë foto për shembull që ka thënë këtu s'kam dal bukur, mos ma nxirr. Po tani kjo i ndodh kujdo. Domethënë kanë ndonjë gacmon një çik që nuk më pëlqen profili. Kjo po nuk është se ka qenë, nuk është se ka qenë që mos ma nxirr. Domethënë kjo nuk ka qenë kjo sepse edhe plus unë vet arrija ta shihja kur diçka nuk është si nga shkëpje fare të thuash po natyrisht. Po që ka qenë një eksperiencë shumë e bukur do thoja. Mua më ka skalitur shumë njerë, sepse kemi ritmi, do më të nga profesionale, kam një loj metodologi e puna që shumë e shpejt tashmë, do më thënë, duhet, do më thënë, normalisht kërë punon për shqipërinësisht me siguri, da duhet të di, ka një qështi, ka një urgjensë komptare që ndodhë gjithë kohës, dhe ti e pjesë kësaj urgjensë komptare. Kjo është vetëm një ndryshim që unë për shumë tani jam pak më e qetë, po ka një urgjensë ka në artistike të projektet e mjë. Mi që ta mbyllim pak me artin, qëfar do të nëzbulojë pak nga stili artistiki kërë ministri, dhe qëka që të ka për përshtypje? Stili artistik, nuk do thoja, ka një ndjeshmëri të tjerën. Është pak abstrakt, ka një ndjeshmëri të tjerën, ka një empati dhe një ndjeshmëri të tjerën që është kam përshtypjen gjithmonë në evoluim siç është e jona. Domethënë nuk do thoja, natyrisht që ka dhe atë pjesë është shumë konceptual gjithashtu. Ndaj shpresoj dhe besoj merremi, kuptohemi. Ka keni të njëjtën. Po mua më përshtypje kur vinë kryeministrat e huaj që futen te zyra e vet dhe i prezanton edhe veprat e tij. Po, gjë e parë që bën, po gati gati me shumë krenari për ta nxjerr apo jo Eridana se ti punon më afër ti dhe ai po të nxjerr këtë kryen e artistit e piktorit apo. Neve kemi një fat shumë të madh që ndërkohë, për disa arsye ndërtimi që përbohen në kryeministri, ai qëllon që kalon për herë kur futet dhe kur ikën nga ndërtesa në përmjet kodit, kështu që kemi edhe syrin e ti vëzhgues për para se ti hapim ekspozitat, ku vjen dhe na ndimon që na bëndin nga një kurim të vogël, e keni vën mirë, se keni vën mirë, jam shumë mirë njohëse që na jep edhe një dorë për ta finalizuar ekspozitat. Dhe për ata që ndoshta pak të njohin, ti ke qenë në Londër deri tani, apo jo, ke punuar atje, kam parë, lajmi parë që del për ty, sa po klikon emrin tënd, është që ke qenë dhe finaliste e Circus, pra ka qenë një konkurs i rëndësishëm apo në Londër.
kështu që ke patur një jetë aktive apo jo atje përsa i takon profesionit tënd? Për fat të mirë po, vitet e para jo, sepse ishte qelloi dhe situata e Covid. Po, ishte për unë shkoj në shkollë për në shkollë filmi, për kinematografi, por sapo mbarova shkollën, për fatin tim të mirë ndodhi dhe kjo gjë, aplikova, bëra një punë në një veprar të re, një video konceptuale, dhe për të cilën unë isha finaliste tek konkursi i Circa Art, që është një nga konkurset më prestigjioze të artit bashkohor. Jam tejet e lumtur dhe mirënjohëse për këtë gjë, dhe më dha natyrisht shumë krah dhe shumë kurajo që të vazhdoja me punët. Tani e kthyer në Tiranë për gjithmonë? Jam kthyer në Tiranë. E le Londrën. Po pse e le Londrën? Tani nuk e kam 100%, sigurisht se janë kontaktet aty, pastaj Tirana është një dashuri, do thoja unë. Dhe unë ndonjëherë bësha ka them, do doja shumë që kushdo nga Shqipëria të shkonte dhe jetonte një vit diku, Londër mundësisht, për të kuptuar dhe për të vlerësuar disa gjëra, koha, distanca, ushqimi, familja, njerëzit, përkrahja, mua më kishte munguar, nuk e dija se do të thënë kisha harruar realisht ato çështje të të në të gjitha aspektet, është qytet shumë i madh, ti diçka shumë shumë e vogël, je me fat, po, nëse ke disa miq. Dhe për të rikthyer edhe një herë në fund të kësaj bisede të këndshme, këtë burrin e Krishtjellës, kur mund ta shohë publiku, është i hapur, si funksionon? Atëherë, burri i Krishtjellës është në kod çdo ditë nga ora 9:30 deri në orën 2 përpara ditës dhe nga ora 5:30 mbasdites deri në 8:30 të mbrëmjes dhe ditën e shtunë po në fashën e pasdites 5:30 e 8:30. Ajo çfarë neve kemi tentuar dhe besoj që do ta finalizojmë me shumë sukses është që do të bëjmë një finisazh, një mbyllje të kësaj ekspozite në datën 14 shkurt, ditën e Shën Valentinit. Lidhim pak me pjesën pink, ku shpresojmë të kemi dhe një katalog të vogël, interesant të kësa ekspozita, i cili paraqet të gjitha veprat e ekspozitës, pra instalacione dhe fotografit e blertës. Pra të gjithë do t'ikin me nga një kujtim dhe të emi nga kë ekspozitë. Ndërkohë, qëfar po... Çfarë jeni duke përgatuar? Po përgatisni se keni me siguri deri në shkurt ose ushtet sa ekspozita tjera do hapni. Viti është shumë interesant. Do të kemi fotografi sërish, Manium Photos dhe fotograf të Manumit që janë emra ndërkombëtar dhe emra shqiptarë që janë bashkuar ekipit të Manumit vinë në periudhën Korri Gusht. Tani në shkurt kemi një bashkëpunim me Fundacionin Soros dhe vinë fotoreporter të luftës nga Ukraina, të cilët ne tregojnë pamje të asaj çfarë ndodh drama ukrainase, do të jetë interesante. Në mars kemi mars prill kemi Nazmi Hoxhën i cili vjen nga New Yorku, një piktor i cili është shumë interesant në artin e tipamor. Kemi Michelangelo Pistoleton në maj. Jemi shumë entuziast për të bashkëpunim me Institutin Italian të Kulturës. I presim djemtë e maestro Pistoletos të vinë, të na vizitojnë këtë javë në fakt, për të parë se si kodi do transformohet nga arti i këtij mjeshtri të madh italian. Kemi plot të tjera, nuk do të zbuloj të gjitha. Kemi një miks shqiptar, emra shqiptar dhe ndërkombëtar të cilët prezentohen.